Policia Lezhës ka vënë në pranga Luan Zabatën, 41 vjeç, pasi gjatë ndalimit nga efektivet për një kontroll për të shmangur arrestimin e tij, u ka nxjerrë pistoletën efektiveve. Policia e ka ndaluar gjatë një kontrolli në Shengjin 41 vjeçarin, banues në Shkodër për të cilin ka kërkuar që t'i kryhet testi i alkoolit për shkak të sjelljeve të tij të çuditshme. Në atë moment ai ka kundërshtuar kryerjen e veprimeve procedurale duke nxjerrë një armë zjarri që mbante me vete dhe u ka drejtuar punonjësve të policisë me qëllim që të largohej dhe të shmangte arrestimin. Ndërhyrja me njëhershme dhe profesionale shërbimeve të policisë ka bërë të mundur neutralizimin e me njëhershëm të shtetasit Luan Zabata, i cili pas kryerjes së testit të alkoolit ka rezultuar në gjendje të dehur në masën 1.395 mg për liter. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua arma zjarrit pistolet me fishek në fole, e gatshme për qitje që mbahej pa lejen nga ky shtetas, njofton policia. Në përfundim të veprimeve procedurale, shërbimet e Komisariatit të Policisë së Lezhës e arrestuan në flagrancë shtetasin 41 vjeçar, banues në Shkodër për veprat penale, mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe i municionit, kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë për veprime të mëtejshme.